Njerëzit e lindur në këto data janë të destinuar të fitojnë para. Zbuloni fatin tuaj. Dita që lindim shënon fillimin e jetës tonë dhe sipas numerologjisë është shumë zbuluese për të ardhmen tonë. Mund të tregoj personalitete, talente dhe madje edhe potencial për sukses financiar. Në një postim të kohëve të fundit, krijuesi përmbajtjes Oriental Divination trajtoi pikën e fundit duke ndar 6 data lindje që tregojnë se do të përjetoni bollok financiar gjatë gjithë jetës suaj. Shkurt, njerëzit e lindur në 6 ditët pasuese të çdo muaji do të fitojnë shumë para në një moment të jetës së tyre. Në ditën e parë dhe të katërt të muajit, njerëzit e lindur në këto ditë janë të bekuar me pasuri që nga lindja. Tha krijuesi i TikTokut, ata kanë një lidhje të fortë me energjinë shpirtërore dhe pavarësisht nga lloji familjes që vinë, ata janë të destinuar për sukses dhe bollok. Numerologjia thot se ata që kanë lindur në ditën e parë të muajit janë mendimtar të pavarur, udhëheqës të lindur dhe vizionar të vërtet. Thuhet gjithashtu se janë ambicioz të orientuar drejt qëllimeve dhe mjaftueshëm të fortë për t'i bërë ballë vështirësive. Prandaj, njerëzit e lindur në ditën e katërt të muajit kanë karakteristika të ndryshme, por po aq të vlefshme. Ata lavdërohen për punën e tyre të palodhur, këmbguljen dhe besueshmërinë e tyre. Rrallë ndodh që dikush të fitoj para pa pak punë të palodhur dhe qëndrueshmëri. Në ditën e 7 dhe të 9 të muajit, këto data prodhojnë yje të vegjël me fat, sipas astrologjisë, dhe ata që kanë lindur në ditën e 7 ose të 9 të muajit kanë fat veçanërisht të mirë kur bëhet fjala për sipërmarrjet e biznesit, karrierat dhe fitimin e parave. Njerëzit e lindur në ditën e 7 të çdo muaji kanë intuit të fortë dhe një mendje të mpret. Megjithatë, për të përfituar sa më shumë nga talentet e tyre, numerologjia rekomandon përqendrimin në një rrugë karriere në vend që të ndryshojnë vazhdimisht punë. Ata që kanë lindur në ditën e 9 kanë empati të lartë dhe ndjenjë dëmshurie. Ata kanë tendencë të tërheqin para pa menduar shumë për to dhe mund të marrin një trashëgimni të papritur, për shembull, dhe kështu të fitojnë shumë para. Megjithatë, ka shumë mundësi që ata të përdorin rehatin e tyre financiare për të ndihmuar të tjerët dhe për ta bërë botën një vend më të mirë. Në ditën e 18 dhe 19, ata që lindin në këto data nuk janë vetëm të destinuar për sukses, ata janë të destinuar të bëhen milioner. Këta individi janë të lindur natyrshëm me pasurinë dhe janë të destinuar të bëhen shefa të mëdhenj në të ardhmen. Ata dallohen me talentin dhe punën e tyre të palodhur. Numerologjia thot se njerëzit e lindur në 18 të çdo muaj janë ambicioz, të sigurt dhe strategjik. Ata janë të aftë, organizojnë dhe frymëzojnë të tjerët duke i bërë të përshtatshëm për pozicionin e udhëheqësit. Megjithatë, ata duhet të jenë të kujdesshëm që të mos bien me kokë në fushën e parë që u ngjall interesin. Duhet të jesh i gatshëm të marrësh kohën tënde përpara se të zgjedhësh një karrierë. Njerëzit e lindur në 19 të muajit janë gjithashtu ambicioz dhe kanë një dëshirë të thellë për pavarësi, sukses dhe pushtet. Ata nuk kanë frikë të marrin rreziqe të mëdha, të cilat për fat të mirë për ta shpesh ia vlejnë. Vendosmëria e tyre e kombinuar me kreativitetin do të thotë se ata kanë aftësinë për të arritur gjëra të mëdha në sektorin financiar.